Lëvizjeve të vendosje po konteston zgjedhjen e qeverisë Hoti. Në kushtetuese përveç votës së deputetit e Temarifi, pritet ta dërgojnë edhe atë të deputetit tjetër Haxhi Shala. Sipas tyre, zgjedhja e shefit të ri të ekzekutivit është e pavlefshme dhe jo ligjore. E vetmja zgjidhje për partinë e Albin Kurtit është që presidenti të shpallë zgjedhjet e jashtëzakonshme pas vendimit të kushtetueses. Deputeti vetëvendosjes Artan Abrashi thot për Kosova Press se kolegu i tij Arifi është dënuar me vendim të prerë nga të gjitha instancat juridike në Kosovë. I njëjti i bërit thirrje gjykatës kushtetuese të vendosë drejt dhe objektivisht për këtë rast. Në procesin e votimit kemi pas pjesëmarrje të një deputeti i cili tashmë e ka humbur mandatin meqense është dënuar me vendim të formës së prerë nga të gjitha instancat juridike të gjyqësisë në Kosovë dhe rrjedhimisht mbi bazën e kushtetutës së Republikës së Kosovës ka humbur mandatin e deputetit të kuvendit. Rrjedhimisht kjo votë është e pavlefshme. Dhe kur kësaj ashtojmë faktin që kemi të bëjmë me votën vendimtare, i gjithë procesi i votimit të qeverisë është i pavlefshëm. Prandaj, ne mendojmë që me njerën pas ti interpretimin nësë gjykata kushtetuese vendosë drejt dhe objektivisht e jo në mënyrë skandalozë si që ka vendosër në rasin e dekretit të presidentit, bas njeni 82.2, Presidenti Republikës e Kosovës detyrohet që t'i shpallë zgjedhjet e jashtëzakonshme. Ky pretendim i lëvizjes vetëvendosje për Albert Krasniqi nga Demokracia Plus është i paqëndrueshëm. Ai thot për Kosova Press se këto janë vetëm përpjekjet e tyre për të denigruar dhe delegjitimuar qeverinë zgjedhur në kuvend. Nuk ka asnjë hapësirë, kjo është çështje e mbyllur dhe këto janë vetëm përpjekjet e lëvizjes vetëvendosje për të denigruar dhe delegjitimuar qeverinë e cila është zgjedhur në kuvend me shumicën e votave deputetëve, ndonëse ishte minimumi, është minimumi i nevojshëm për të zgjedhur qeverinë. Kemi një akt gjykim të gjykatës supreme ku ka ardhur në përfundim se e drejta për të garuar në zgjedhje mund të merret vetëm me vendimin plotësuese nga gjykata dhe jo që siç është paraqitur në ligjin për zgjedhjet e përgjithshme ku deputetët, kandidatët të cilët dënohen me burgim për vepra penale në 3 vitet e fundit nuk mund të certifikohen, ajo ju kujtohet rasti me Zafer Berishën, ku gjykata kishte kthyer prapa një vendim të KQZ-s dhe kishte obliguar që të ricertifikojë këta kandidat në zgjedhje, që ka qenë një gabim në atë kohë, por që tani nuk mund të bëhet asgjë për të mohuar të drejtën zotrit Arifi për të garuar në zgjedhje. Ati mandati mund t'i humbë vetëm në rast kur shkoj të vuajë dënimin dhe nëse nuk paraqitet për më shumë se 6 muaj në kuvend për të mungon pa arsye pranë kuvendit. Ndërkaq nga organizata QHU, Arton Demhasa i thotë se nëse janë shterur të gjitha shkallët ku dëshmojnë fajsinë e deputetit Arifi, mund të konsiderohet se vota i tij është në kundërshtim me kushtetutën. Apo kushtetuta përcakton që në rast se deputeti dënohet për vepra penale me burgim efektiv më tepër se një vit, atëherë mund t'i merret mandati. E në një situatë të tillë, nëse parlament janë shterë të gjitha shkallët në sistemin gjyqësor, pra nuk ka ndonjë ankesë në shkallë 2 apo në shkallë 3 apo edhe në gjykatën kushtetuese për shkrimin e drejtave të njerëzit nga pola e dënuan këtë rast nga deputeti Arifi, atëherë dhe mund konsiderohet që vota e tij është jo legjitime dhe jo ligjore dhe mund të shtimë kushtetutën dhe si pasojë kësaj edhe mund ndjehet vendimi pra nga ana e gjykatës kushtetuese që vota e tij mund të jetë e pavlefshme. Deputeti vetëvendosjes Abrashi thotë se edhe vota Haxhi Shales është në kundërshtim me kushtetutën e Kosovës. Kushtetuta përcakton se deputeti është i lirë në votim, aty kemi të bëjmë me një pranim publik të evidentuar në një institucion, sikurse që është kuvendi, ku vërtetohet ndikimi nga jashtë. Këtë gjë mbetet me interpretu gjykatë. Por kjo votë për njohësin politik Arton Demhasaj nuk është e kontestueshme pasi deputeti Shala ka treguar se me vullnet të plotë e tij po e voton qeverinë Hoti. Derisa thotë se në rast se gjykata kushtetuese vërteton të kundërtën, votimi i ekzekutivit aktual mund të kthehet në pikën 0. Në situatë të tillë mendoj që vetëm kthehet zgjedhja e qeverisë në pikën 0, pra caktohet një seancë e re, edhe bëhet edhe një herë votimi i qeverisë Hoti, edhe shihet se sa vota do t'i merr, po nuk besoj që mund të ketë skenar të tjerë. Tash pyetja është kjo, nëse konsiderohet që vota e deputeti Arifi është pa vlefshme dhe qeveria u kthehet në zero, atëherë këtu është problemi pra se kush do të jetë kryeminist në detyrë deri në zgjedhjen e qeverisë së re. Deputeti nga komuniteti Tetem Arifi është dënuar me burgim akt vendim të plot fuqishëm vitin e kaluar, derisa ai nga radhët e nismës Haxhi Shala publikisht pranoi se si presidenti Thaçi dhe kreu i AAK-s Ramush Haradinaj e kanë bindur që të votojë për qeverinë Hoti.